që populli të vuajë. Gëzojnë fëmijët, gëzojnë fëmijët të vijnë te nëna e te babai në gjirin e familjes, është fatkeqësi të rrinë pa larë. E, unë për veten time kam 10 ditë. 10 ditë pa ujë, varet sipas zonave. Unë jam te zona te shpi oficerave. 10 ditë pa ujë. Nuk bëhet or bir, s'ka më keq. Nuk ka më keq. 3 ditë ka gjithë Vlora pa ujë. Jo, unë kam 10 ditë, jam te zona te shpi. Si bëni, për të larë, për të pirë, për të gatuar? Vinte na një fije floku, po nuk bëja dot punë me atë ujë me të mbledhur. Po aman tani që janë shtuar, kanë ardhur familj, fëmijët nga jashtë, është shumë keq, ata janë shumë të mërzitur, ku të vim ne këtu? Do vish o bir, i thashë unë sa të jetë nëna gjallë do vish, të keq, ke dhe vëllezërit këtu. Më është mërzitur shumë djali, shumë fare. Shumë keq, më vjen shumë keq që jap këtë koment, nuk dua ta jap se Po ç'të bëjmë ja kjo është situata. I thonë viti 2026. Të kthehemi mbrapa, ne dua ne luftojmë për një jetë më të mirë. Jo të vuajmë kështu.